Bro, s'ja ki nxjerr kur një fjalë keqe kështu. Ama rregull atë libri. O kon, o kon i qetë krejt. Po tash ti nëse do me e bu tegër, ti duhet me që u kon tendenca jote me aktivizu kështu, me aktivizu, po pa ato fjalë që Edi ka, do të thonë gjithmonë me këshillu. A për se si kanë? Edi din, nga. Unë e kom menu që prej si arti, Edi ja ki nxjerr një anë pak ma negative, se di pse. Ani po folër, me drejtë e ki. Edit i kam thonë unë një 20 herë nalt, dhom, Edi, pse s'po hin ma shumë debate, pse s'po hin ma shumë, thë o Ludo, hala nuk ka kush rrezik, jena 15 banorë në kështu. Edhe, me Londi thë ki sun hi. Me Londi sun hi. Unë, Edi, fal. Do më thonë, shka mund është mu koni drejt, Edi s'ka bashkëpunu me mua dhe unë me Edin. Po, qëtu, se ka ndodhë që kjo, s'ki pas ti shansë me nalë dhe unë e kam prit. Jo. Mas edukatës shka kam pa qysh flet ne Prime, e kam prit se kom ju gjujt, me drejt, amo jo qashtu. Po si ja ki nxjerr në ashta një negative Edit. Ku, cëllën, hajde. Po ku ja arti e ki, do me thonë, ke opinionistat ja kanë bë mu më ka pëlqy. Po thosh me qëllim? Edi, Me qëllim? Jo, tash me qëllim, pa qëllim se di se këtu gjithë se cili o lojtar. Jo, me zë. Po, ti edhe opinionistat i kanë thonë, na ka pëlqy Edi që u kon mujin e parë, i qet, i dashtën, okej, s'ka bo debate, u kon pak ma pasiv, po prap me qata e ka marrë e ka, me prezencë e ka marrë vëmendjen, edhe pse s'ka fol me shumë. ty, sipas Ti ku erdhe janë nxjerrë një onë ma negative, do me Po, thonë. hajde si pas teje, pse ti ose une kena bo ma shumë zhurmë? Pse? Po kjo ka të bëj tash me personin. Edi, shka bo një gabim më të madh në ro knockout, s'kish motivim shumë, unë bëllë e mënojsha me shty, Edi ka pas një qëllim, u konë shumë i sigurt, se shkon të na gjysë finale, dhe u konë shumë i sigurt të Finale, jo gjysë. Finale, u konë shumë i sigurt se bili bili 5, të në 10 lojtar, ai s'do me hi mo në debate. Relaxed. E, aty unë s'kam pas shans, se ma thë Ludo, ti mos u Po përzu. Edi nuk u dal pi nominimeve kështu, Edi nuk u dal që e ka në comfort zone kështu, Edi u dal për shkak të fjalorit e kështu që e ka përdorur, domethënë me një farë mënyre për shkak se di Unë e asaj ku mujt me nal, unë e ku mujt asaj me Ky e anës- kish nal. Unë Ky e jam kish kështu, nal. po, vëlla. O vllavi jam, mu të kallzoj drejt. Unë e kam prit, se i mshon, se din njeri me fol shqip, a se i hinë që ato fjalë të rana, as vetë se kam besu. Amo kjo din diçka, pse e tha qatë sen. Ani e tha atë fjalë, për me bo mu presion psikologjik. Okej, tash kjo për presion, ajo për të Po ditën, po drejt, edhe amo edhe një kot se fol. Amo gabo, unë e kallzoj drejt, unë thash. Hyge, fal që po ndërprej. Gjenetën po më duket e kena sonte, kështu që masit la që kjo maqinë do të mishti Bashkëpunoj teshat e shtratit. Bablok. Gjeneta na shta flen sonte me mua e Klodin. Po, edhe teshat e shtratit, se kjo është e smujt në pastërtitit, ja bo xixë, i kum Duhet da. t'ja bëj unë xixë, Jo, le ti unë t'i ma, laj. unë ma i la, jo, ne po ka dalë, Po po veç laja. masit lahet kjo. Ka Po, morë dhe me fare, këto, Edi u kon knockout për i Mos u bëni kaq servila, Na ore, kon nalt, direkt. i ka thonë, ç'është ka po tham? Ose quthuj, jepi gaz, ose ma mirë shkon në shtëpi. S'ka shku dy ditë i ka ardhur droni. Qa të fjalët e mia? Ja kanë vërtetu familja vet. Edi një sen e kam mësu një jetë, moj e men. As ty, as këty, as mu, s'po më i ki më të motivu kur kushi përveç vetvetja. Edi e pa të hup motivimin, s'do e kemi një moment debate më s'kan, edhe një mund është më dhënë ti mu drejt. Kesh mi bashkëpunu une me Edin, me mindset njëjtën. E ti kish hi haj qysh i ka hi se 90% shtu ju kanë frigu. 90% ju kanë frigu. Thash 90%, jo dy. Jo dy thash jo. Edhe e kom provoku sa dush. Po s'ka dash me Po, Friguar jeni Jo, friguar, te, 90% je friguar. S'ka dash me një debat, A se ka vazhdo qa shfrytzuar? ishte Pa, me Edi? shpejtu Se ka shfrytzuar. Si ne ishte të gjithë. Po Edhe t'ja për mu pa ma ditë ku ke për me fol këtë shujtët. Këtë Ja, shujtët, ajo i takon veç pak. Arditit aty me fol, qa do thoshim ne? No, problemi i që kena shujt nuk u kon për shkak të frikës, edhe e kum cek, mund është për frikë, shkak zeza. që na lidh emocionalisht, është Shkë ku kena frikë. qef mja thonë sa E njerëzve që sa kjo në juve ju fytyrë. ka, po a pranove ti dje, se që kjo emocionalisht na ka kojt, ka myt edhe mu. Edin e ka myt se u bo shoqëni shumë e ty, e ty dojki. Unë kam thonë, unë 10-15 herë kam thonë Edin, hin kuna lëndrimit. The ki zdu ludu se më pëlqen si person, kena kalu shumë një muaj gjysmë me ta, edhe E di, e di. tok. Okej, me Nuk do. kam pse me in debat kur më kanë bot mirë. Mirë, bravo. A unë e kam marrë pa pikë emocioni. Qyre, Edi, 25 vjeçar, shumë emociona ludu pa emocion. Në rregull po tham. Edi nuk ka lujt qysh ka pas shefone. Edhe një po tham, ka lujt në interes të vjetin, unë në interes të. Normal, po. Bashkë me s'kena. Që ja ki nxjerr një anë ma negativ, sorry. Mundet mu kon, mundet mu kon. Po tash Po pse jo me gjen ki e tha qatë sens? Po e tha se normal ko drejt, ose E ki presion nxjerr psikologjik. Po e tha psikologjik. A largoni Po, dhe që na se e kena- po Po ti fshin. tha se jo me Arditin këto. Ti tha se ndoju po më i dobët. Po jo, nuk është No, no, no. rasti Arditi. Jo, jo, s'ka unë- bojnë. na kena Po, se thonë, Arditi veç s'ka- pak. Që ja ka nxjerr një anë ma negative prej se ka ardhur ky, Po i domethënë. thash, ajo mbyll ma shumë, Edi. Po, edhe u bë ma nervoz se sa kel. E mo qysh, apo lep jo ti, po qysh atë qysh fitohet bigu? Me nejt urt gjithë ditën? Rrin këta kështu.